Përshëndetje miq, do thoni ju çfarë bën në këto orë te kryeministria. Në fakt, kisha rreth 3 vite që nuk kisha zbritur në këtë shesh për të protestuar. Sot është data 8 dhjetor. 8 dhjetori i rinisë që rrëzoi në thonjza komunizmin dhe gjithë ditën kam pritur që të kishte reagim, protestë, inat në gjithçka po ndodh. Po në fakt nuk ka ndodhur asnjë gjë nga këto. Dhe sot kam ardhur këtu 3 vite pasi protestoja dikur për çmimet, të nis një protestë tjetër. Protestë përballë Edi Ramës, i cili duhet dorëhiqet, i cili ka marrë nën sulm drejtësinë e në datë 12 gjykata kushtetuese duhet të shprehet. Unë sot po nis një protestë këtu, atyre shokëve të partisë i përshëndes dhe vajzat, po kjo është një protestë si qytetar, i ftoj të gjithë. Është simbolik kjo nisje i vetëm dhe Do jem këtu ditë natë pa ndalim. Jo duke ikë në shtëpi. Jo duke ngrënë dreka e duke dalë në televizor e pastaj duke ardhur për të protestuar një herë në kaq. Nga sot do vazhdojmë dhe uroj që këtu të ketë qindra e mijëra qytetarë në ditën në vazhdim. Për më shumë do lidhem. Ju përshëndes, ju dua fort. Fundja, ky është fati im. Të jem një protestues i përjetshëm. Na erdhi dhe shteti, domethënë policia, ata që unë dua shumë, e dini ju. Do jetë pa ndalim, ditë natë, sot, nesër, pasnesër, kur të shprehet gjykata, askush nuk mund të kërcënojë gjykatat e këtij vendi. Aq më shumë gjykatën kushtetuese. Dhe mendoj që nuk ka gjë për të festuar. Në një kohë kur po luhen fatet e vendit, çfarë të festosh? S'ka çfarë festohet. Kështu që do jem këtu në mëngjes do dorëzojmë në polici dhe kërkesën procedurën se i vetëm më lejohet mua të rri se banor i Republikës jam. Kështu që nesër dorëzohet dhe kërkesa për leje e në vazhdim jeni të mirëpritur i madh e i vogël kur të doni këtu në shesh të bëhemi qindra, të bëhemi mijëra, të japim një mesazh i madh e i vogël. Nuk mund të vazhdojë kjo histori kështu. Një kryeministër që kërcënon gjyqësorin në momentin që po i troket te dera e vet dhe nga ana tjetër, që janë kap që të gjithë gafil. Shikojini ata në Greqi atje. Shikojini vëllezërit e shqiptarët kudo janë që vuajnë. Shikojini Kaq për sot. Këtu jam, kushdo vjen.